السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Muaji i Ramazanit gati po përfundon. Në disa vende sot mbasi është agjërimi i fundit e në disa vende të tjera nesër do të jetë agjërimi i fundit. Dhe kështu sipas thënies së Allahut të Madhërisëm këto ditë të numëruara kanë kaluar. Shumë prej nesh gjatë këtyre ditëve kanë përfituar nga bekimi i këtyre ditëve. Disa besoj se kanë pasur përjetime të reja shpirtërore gjatë këtyre ditëve. Lutja dhe përpjekja jonë duhet jetë që ky bekim, këto bekime, këto përjetime shpirtërore të bëhen pjesë e pandashme e jetës sonë. Dhe hapat tona që po shkojnë drejt Allahut të Madhërisëm të mos ndalen këtu, por gjithnjë të vijojnë drejt tij, edhe çdo hap të na sjell bekime të pafundme të Zotit të Madhërisëm. Sot është edhe gjumaja e fundit e Ramazanit. Shumica prej nesh me bekimin e Zotit fal namazin e gjumas pra çdo gjuma, por ka shumë të tjerë të cilët e vlerësojnë tejmase gjuman e fundit të Ramazanit, pra këtë gjuma. Me bekimin e Zotit, xhamati tashmë është i përhapur në mbar botën, edhe njerëzit antarësohen nga shtresat të ndryshme, nga shoqëri të ndryshme. Edhe disa prej tyre mund të jenë të tillë, të cilët
nuk u japin rëndësi gjumave të gjithë vitit, por i japin shumë rëndësi gjumas së fundit të Ramazanit. Edhe sipas një tradite nga muslimanët e sotëm që të marrësh pjesë në këtë gjuma, të cilën e quajnë gjuma lam të mire, është njësoj sipas tyre sikur pra është një kompensim sipas tyre për të gjitha mëkatet që ke bërë në të kaluarën ose gjatë gjithë vitit. Edhe kompenson të gjitha adhurimet që nuk i ke bërë gjatë vitit, sipas tyre pra. Të tillët, sa do pak qofshin, dua të tërheq vëmendjen atyre që absolutisht nuk është e tillë që ju duke marrë pjesë në këtë gjuma të mund ta përmbushni gjithë detyrën e jetës suaj. Nuk është të mundur kjo. Nuk provohet nga asnjë thënie, asnjë ajet i Kuranit, asnjë thënie e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që kjo gjuma e fundit e Ramazanit ju vlej kaq shumë sa që ju kompenson të gjitha adhurimet që nuk i keni bërë gjatë vitit dhe të gjitha gjuma që nuk i keni falur gjatë vitit. Edhe ju me anë të kësaj gjumaje të mund të gjeni shpëtimin edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Në asnjë vend nuk provohet, nuk thuhet ashtu. Prandaj të rinjt tan edhe po ashtu edhe ata të cilët janë të ngathët në gjuma duhet të dinë se nëse jo ahmedianët kanë një koncept të tillë të gjumas lam të mire, ne ahmedianët nuk duhet ta kemi një gjë të tillë dhe madje duke zbatuar porosinë e Allahut dhe porosinë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam duhet të falim çdo të premte, çdo gjuma me përkushtim. Po, nëse sot në këtë gjuma dikush nëse e merr vendimin që sot e tutje un premtoj që do t'i largoj dobësitë e mia, do të marr pjesë çdo të premte, çdo gjuma, pra dhe në të ardhmen do t'i jem përkushtuar rrugës së Allahut, atëherë kjo gjuma mund të jetë shumë e bekuar për të. Edhe në këtë rast nuk do të jetë e bekuar vetëm kjo gjuma, por pas këtij ndryshimi shpirtëror e gjithë jeta do të jetë bekuar për të. Edhe ky çast kur ai do të marrë vendimin, një vendim të tillë, do të ketë po aq vlerë sa ka nata e Kadrit. Si që thash edhe hutben e kaluar që Mesiu premtues selam ka thënë se një kuptim i natës së Kadrit është edhe ai që njeriu të gjej një kohë të pastër, të kthjellët, kur ai të komunikojë me Zotin, të drejtohet Zotit edhe të betohet para tij për të sjellë një pastrim, një ndryshim rrënjësor në jetën e tij. Edhe për të qenë i nënshtruar ndaj porosive të tij në të ardhmen. Allahu i Madhrishëm në ka treguar rëndësinë e gjumave, rëndësinë e gjumas në një ajet të Kuranit, madje në një sure, edhe ajetet që kam recituar pikërisht bëjnë fjalë për këtë. Përkthimi i këtyre ajeteve që kam recituar është: o ju që besuat, kur ju thirret për ditën e gjumas për falje, atëherë shpejtojini për ta përkujtuar Allahun.
Edhe hiqni do lërini tregtin edhe punët materiale, sepse kjo është më e vlefshme për ju. Në ajetin vijues thot, edhe kur ta keni përfunduar namazin, atëherë përhapuni në tokë, edhe kërkoni bekimin e Allahut, edhe përkujtojni sa më shumë Allahun në mënyrë që të keni sukses. Pra, është e qartë që Allahu i Madhrishëm në ka tërhequr vëmendjen për të marrë pjesë në çdo të premte, në faljen e çdo të premte, dhe për të pasur devotshmërinë, druajtjen ndaj tij, dhe këtë gjë të bëjmë edhe sikur na duhet ta lëm punët tona të përditshme, tregtin ton e të tjera. Dhe në këto ajete Allahu i Madhrishëm nuk ka cekur vetëm, pra nuk ka thënë se vetëm gjumaja e Ramazanit, gjumaja e fundit e Ramazanit është e tillë, por ka thënë në përgjithësi për çdo gjuma. Madje duke filluar ajetin se o ju që besuat, na tërhoqi vëmendjen se po që jeni besimtar, atëherë duhet ta zbatoni këtë kusht. Duhet ta lini tregtin për një farë kohe, edhe ti bashkoheni gjumas. O ju që besuat, duke thënë pra këtë fjalë, Kurani, Allahu i Madhrishëm ka theksuar se kushti i besimit është që besimtari ta krye edhe faljen e gjumas. Jo vetëm një gjuma të caktuar, por çdo gjuma. Prandaj ai që nuk merr pjesë në gjuma pa pasur një arsye, duhet të reflektojë, duhet të shqetësohet për besimin e tij. Duhet të mendojnë edhe ata të cilët të vinë me vonesë në gjuma. Nuk nëse dëshironi të vini në gjuma, atëherë palosni punët tuaja paraprakisht. Këtu të gjithë e dinë se në orën 1 falet gjumaja. Në vende tjera gjithashtu kanë oraret e tyre. Sidomos këtu në Evropë, njeriu para se të niset nga shtëpia apo nga puna duhet të mendojë edhe kohën që ai do të harxojë gjatë rrugës për shkak të trafikut, për shkak të parkimit. Të gjitha këto masa duhen marrë. Edhe duhet të vi në kohën e duhur për të falur gjuman. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot se ai që vjen i pari për faljen e gjumas fiton shumë sevap, shumë shpërblim. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot se ditën e gjumas në çdo derë të xhamis qëndrojnë engjëj. Edhe ata shkruajnë të parin që hyn brenda. Edhe përpilojnë një listë të plot derisa imami e përfundon fjalën e tij, pra hutben e tij, atëherë engjëjt e mbyllin regjistrin. Kështu që çdo kush që vjen në xhami për të falur namazin e xumas dhe angazhohet në përkujtimin e Allahut, ka një shpërblim shumë të madh. Madje ai ka shpërblim edhe atëherë kur ai pret imamin. Madje edhe në atë kohë kur imami e mban hutben dhe ai e dëgjon. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam u ka tërhequr vërejtje të fortë atyre njerëzve të cilët nuk u japin shumë rëndësi faljes së xumas. Ai tha se kushdo që nuk i fal 3 xumat rresht pas një arsye, Zoti ia vullos zemrën. Të gjithë ne duhet të kemi parasysh këtë. Edhe duhet të dimë se Kurani famlart, pra Allahu i Madhrishëm, as Allahu i Madhrishëm në Kuranin famlart e as profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam nuk ka thënë se vetëm duhet të falni vetëm xuman e fundit të Ramazanit. Jo, po ata
u kanë dhënë rëndësi të gjitha xhumave. Një hadith i profetit sallallahu alaihi wasallam është, i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot, o musliman, Allahu xhuman ju ka bërë bajram. Prandaj përgatituni posaçërisht për të lahuni edhe shkoni për të falur. Pra, kjo është rëndësia e çdo xhumaje e cila na kërkon që ne të mënjanohemi nga angazhimet e kësaj bote për pak kohë, edhe të bëjmë pauzë nga tregtia jon edhe të vim në xhami për të falur xhuman. Ashtu siç është provuar edhe nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilat na tregojnë qartazi se xhumaja ka një rëndësi shumë të madhe. Kjo provon se xhumaja është shumë e rëndësishme për besimtarin që ai ta forcojë besimin e vet. E jo vetëm kaq. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka treguar edhe anën negative, pra e cila do të shfaqet në mos realizimin e kësaj porosie. Që thot se zemra e një njeriu të tillë do të vulloset, ai nuk do ketë më mundësi të bëjë vepra të mira. Kjo është shumë e frikshme. Prandaj ata që janë të ngathet duhet të reflektojnë. Islami është një fe e cila nuk ka vetëm kërcënime, por ai ka edhe lehtësira, ka edhe lehtësime. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se nëse ka një arsye të shëndosh edhe nuk mund të vi dot, pra dikush ka një arsye të shëndosh dhe nuk mund të vi dot për xhuman, është i lejuar. Por ai ka treguar se cilat janë këto arsye, kush janë të lejuar që të mos vinë për xhuman. Edhe ata janë vetëm 4 njerëz. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thot, çdo musliman është i detyruar të falë xhuman bashkë me xhamatin, përveç 4 njerëzve, të cilët janë sklavi, femra, fëmia edhe i sëmuri. Pra kjo është bukuria e mësimeve të Islamit, që njerëzit që kanë arsye të shëndosh ata lejohen që të largohen nga detyrimet. Gruaja, fëmia, i sëmuri dhe sklavi që është i shtrënguar nga pronari i vet, janë të lejuar të mos marrin pjesë në xhuma. Nuk sa profeti sallallahu alajhi wasallam që edhe zemrat e tyre do të vullosen. Gratë namazet i falin në xhami, por nëse vinë për xhuman, është e mirë për to. Por burrat duhet të vinë. Gratë nëse nuk vinë, siç u thash, nuk kanë ndonjë problem. Disa gra kanë fëmijë të vegjël, edhe disa të tjera kanë angazhimet e tyre në shtëpi. Gratë me fëmijë madje nganjëherë krijojnë edhe çrregullim në xhami, zhurmë në xhami, të tillat më mirë të qëndrojnë në shtëpi sepse ata nuk janë të detyruara për të ardhur. Edhe nuk kanë nevojë që ta shqetësojnë xhamatin me fëmijë të vegjël nga zhurma e fëmijëve të vegjël. Por gratë duhet të vinë patjetër për namazin e bajramit. Edhe ato gra të cilat nuk kanë për të falur, prapë duhet të vinë edhe të paktën ta dëgjojnë hutben e bajramit. Kështu edhe sklavi i cili është i shtrënguar nga padroni i tij, nga pronari i tij, është i lejuar. Mirë po sot nuk ka një koncept të tillë për sklavët, ashtu siç ka qenë në kohën e kaluar. Sot në punësit, në ndërmarrje të ndryshme, nuk mund të quhen sklav. Ata nuk kanë të drejtë që
të fusin veten në grupin e skleverve. Edhe të ikin faljes së xumas, përveç se nëse ekziston në një përjashtim. Pra kur pronari është shumë i rrept, mizor, edhe nuk jep asnjë pauzë, dhe ai person, pra besimtari, ka vetëm një rrugë të ardhurash, edhe nëse nuk do të punojë, do të vdes urije. Kjo mund të quhet gjendje e detyrueshme. Edhe në një rast të tillë ai lejohet. Por edhe në raste të tilla, nëse pronarët, nëse do të thuash pronarëve me butësi, ata zbuten, edhe nëse jo çdo xhuma, në një xhuma të lejojnë që të shkosh. Madje disa ahmedian më kanë thënë se ata kur nuk u dha pushim ditën e xumas, ata hoqën dorë nga puna, edhe Zoti i Madhrishëm u ka siguruar një punë akoma më të mirë se sa ajo që kanë pasur. Pra, nëse do të kemi parasysh se kemi për detyrë të japim rëndësi xumas, edhe të lutemi për këtë qëllim, që nëse kemi vështirësi për të falur xuman, edhe xumaja jon po ikën, atëherë vetë Allahu të na hap rrugët. Atëherë lutjet që bëhen me sinqeritet, Zoti na i pranon. Vetë do të hap rrugët, lehtësimet. Dua të përsëris për fëmijët e vegjël, edhe burrat nganjëherë sjellin fëmijët e vegjël, edhe krijohet bëhet zhurmë në xhami. Edhe ata nuk duhet të bëjnë një gjë të tillë, pra burrat, nëse vinë me fëmijët, patjetër janë të detyruar të vinë me fëmijët, atëherë le të ulen në pjesën e fëmijëve. Pra, janë 4 njerëz për të cilët ka përjashtime, sipas profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Përveç tyre, çdo kush është i detyruar të falë namazin e xumas, edhe është i detyruar të bëj përgatitje të veçanta për xuman. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka sjell shariatin e fundit e të përsosur, atë mësim i cili e lidh robin me Zotin e Madhrishëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka pritshmëri të larta nga besimtarët e tij. Ai u shpjegon muslimanëve, pra na shpjegon neve në mënyra të ndryshme rëndësinë e porosive të Zotit të Madhrishëm, dhe se si njeriu duhet të shpëtojë nga mëkatet, se si ai duhet të fitojë afrimin me Zotin, se si ai të jetë i qëndrueshëm në bërjen e veprave të mira, se si ai ta përmbush qëllimin e krijimit të tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thoshte se 5 namazet dhe xumaja deri në xuman tjetër dhe Ramazani deri në Ramazanin tjetër janë kompensim për mëkatet që besimtari bën gjatë kësaj periudhe, derisa ai qëndron larg mëkateve të mëdha. Pra, ky është udhërefim prej të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili jo vetëm na shpëton nga mëkatet, por na mundson edhe faljen e tyre, na shton në spiritualitet. Pra, nëse njeriu me të vërtet pret namazin tjetër pas një namazi, atëherë ai nuk do ketë asnjë mëkat. Ndërsa ai që synon të bëjë mëkate, synon të në përkëmb të drejtat e të tjerëve, dhe kur shkon në namaz mendon që pasi të kthehet do të bëj këto mëkate, këto ligësi, atëherë namazet e tij nuk janë më namazet. Për të aplikohet ajeti i Kuranit në të cilin thuhet se mallkimi do të jetë mbi namaz falsin e tillë. Një në përkëmbës
namazet e tij nuk I ka për Zotin, por namazet e tij, siç ju thash, sipas Kuranit famlart, janë mallkuese për të. Edhe ato do të hidhen në suratin e tij, pra duke u refuzuar. Pastaj në këtë hadith duke thënë për 5 vaktet e namazit, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam na ka tërhequr vëmendjen se 5 vaktet e namazit janë të detyrueshme dhe besimtari duhet t'i fal duke përmbushur të gjitha kushtet e tyre. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka tërhequr vëmendjen edhe për xuman, duke thënë se fjalën që do të dëgjoni nga imami gjatë xumas edhe ndjenjen që do të fitoni për të qëndruar në mirësi edhe për të qëndruar larg mëkateve, duhet ta mbani deri në xuman e ardhshme edhe duhet ta praktikoni atë. Atëherë xumaja juaj do të jetë kompensim për mëkatet tuaja edhe do të jetë mbrojtje për ju deri në xuman e ardhshme. Edhe në këtë hadith I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se çdo xuma është e obligueshme. Çdo xuma është e obliguar. Në të njëjtën mënyrë, duke treguar rëndësinë e Ramazanit, profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar rëndësinë e çdo Ramazani. Pra, ideja është që ajo që shpëton njeriu nga mëkatet është qëndrueshmëria në bërjen e veprave të mira edhe në largimin nga të këqijat. Pra, është e nevojshme që ne t'i falim të gjitha xumat edhe çdo Ramazan. Atëherë xumat dhe Ramazanet bëhen kompensime për mëkatet tona. Nëse doni druajtjen e vërtet, takuan e vërtet, atëherë duhet I zbatoni këto rregulla. Nëse doni afrimin me Zotin, atëherë duhet I përmbushni këto kushte. Nëse dëshironi faljen nga mëkatet, atëherë duhet I ndiqni porositë që Zoti ju ka dhënë. Zoti I Madhrishëm me një fjalë na ka dhënë një plan program të përditshëm, një plan program të përjavshëm edhe një plan program të përvitshëm. Pra, një plan program vjetor, që është Ramazani, të gjitha këto plan programe janë të rëndësishme për zhvillimin shpirtëror të njeriu. Edhe ai që vijon rrugën e tij, rrugtimin e tij duke ka për këto nivele, atëherë ai fiton faljen e Zotit. Pra, u bë akoma më e qartë që çdo xuma është e rëndësishme. Si plan program vjetor, Zoti I Madhrishëm ka lënë Ramazanin, jo xuman e fundit të Ramazanit. Pra, I gjithë Ramazani është si plan program vjetor. Për të përfituar nga bekimet e xumas, I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam I ka dhënë rëndësi çdo xumaje që vjen pas 7 ditësh dhe jo xumaje që vjen në fund të Ramazanit. Kështu që çdo xuma që vjen pas çdo 7 ditësh duhet të jetë e tillë që dëshmojë për ne që ne kemi kaluar javën të ndrojtur ndaj Zotit dhe ne nuk kemi bërë me vetdije në një vepër e cila tërheq mospëlqimin dhe zemrimin e Zotit. Atëherë Zoti I Madhrishëm do të na I fal lejthitjet tona, gabimet tona të vogla. Çdo xuma pra duhet të dëshmojë, madje dëshmon për robin namazfalës, xumafalës, duke thënë se ky rob është përpjekur që të ruhet mëkateve. Në të njëjtën mënyrë dëshmojnë edhe namazet.
nëse namazet falen, nëse besimtari i namazet I fal duke marrë parasysh pëlqimin e Allahut, në të njëjtën mënyrë edhe Ramazani bëhet dëshmitar I ynë. Kompensimi prej tyre do të thotë pikërisht kjo, që këto adhurime do të bëhen dëshmitare për ne. Pastaj duke treguar rëndësinë edhe bukurinë e xumas, I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam në një vend tha se dita më e bukur prej të gjitha ditëve është xumaja. Kështu që dërgojini sa më shumë selavate mbi mua në ditën e xumas, sepse selavati juaj do të paraqitet tek unë ditën e xumas. Dërgimi I selavateve ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam është vetë porosia e Allahut që është përmendur në Kur'anin famlar. Edhe selavatet tona do të paraqiten nuk ishin kufizuar vetëm gjatë jetës së tij, por edhe pas saj. Pra, edhe kjo është një bekim I vazhdueshëm I xumas. Nuk është përmendur në asnjë vend që vetëm në xuman e fundit të Ramazanit duhet të dërgojmë selavate profetit sallallahu alaihi wasallam. Jemi fatlum janë ndër ne ata të cilët përfitojnë nga kjo porosi dhe I dërgojnë selavate të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, sidomos ditën e xumas. O Zot, lartësoje Muhammedin dhe popullin e tij, ashtu siç e ke lartësuar Ibrahimin dhe popullin e tij. Me të vërtetë ti je I lavdruar dhe I madhruar. O Allah, bekoje Muhammedin dhe popullin e tij, ashtu siç e ke bekuar Ibrahimin dhe popullin e tij. Me të vërtetë ti je I lavdruar dhe I lartësuar. Pra, këto janë bekimet e xumas të cilat gjithë ne duhet përpiqemi të arrijmë. Allahu është shumë bujar. Ai duke treguar rëndësinë e xumas thot se ata që do ta falin xuman duke përmbushur kushtet e saj dhe nëse do të lini pas tregtit tuaja edhe angazhimet tuaja për të ardhur në xuman, atëherë nuk do të përfitoni vetëm bekimet shpirtërore, por edhe bekimet materiale. Allahu thot në ato ajete, pas faljes së xumas shpërndahuni dhe kërkojini bekimin e Zotit në tokë. Ky është mesazhi I këtij ajeti, që Allahu I madhrishëm premton që ai do të bekojë punët tuaja. Ky është garanci prej tij. Dhe kjo garanci mund të përmbushet vetëm me bekimin e Zotit të madhrishëm. Nëse ne do të bëjmë pak sakrificë ditën e xumas duke hequr dorë nga punët tona të përditshme, nëse do të bëjmë një gjë të tillë për hir të Zotit, atëherë Allahu I madhrishëm është shumë bujar. Ai është I gjithfuqishëm, ai është I plotfuqishëm. Ai do të na plotësojë humbjen që mund të pësojmë duke u larguar nga puna edhe duke marrë pjesë në xuma. Kështu që Zoti I madhrishëm tha se me një fjalë Zoti I madhrishëm ka thënë se besimtari lejohet të fitojë edhe botën. Pra nuk është ndaluar për të. Por duhet të fitojë botën në kohën e vet edhe në vendin e vet. Edhe në mënyrën siç Zoti ka mësuar. Kështu që nëse për kërkimin e bekimeve materiale duhet të punoni pas faljes së xumas, pra të kërkoni bekimet e kësaj bote. Por duhet të dini që edhe në këto çështjet e botës nuk duhet të harroni Zotin e Madhrishëm. Edhe këtë ka thënë Zoti. Madje duhet të përkujtoni Zotin e Madhrishëm vazhdimisht. Gjatë punëve tuaja të përditshme duhet të përkujtoni Zotin në mënyrë që ato punë të jenë në përputhje me pëlqimin e Zotit. Të mos jeni të ngathët në përkujtimin e Allahut gjatë punëve të Zotit. Nëse ato punë do t'ju bëjnë që të harroni përkujtimin e Zotit, atëherë ju do të largoheni nga Zoti.
siç u kam thënë edhe në hutben e kaluar, që duke bërë çdo punë, ne duhet të jemi të vetëdijshëm se Zoti i Madhërisëm na shikon. Atëherë ne do të përmbushim edhe detyrën e përkujtimit të Allahut, po ashtu do të përmbushim edhe detyrën e punëve që me të cilat jemi të ngarkuar në këtë botë. Pra kjo ditë, nëse është e rëndësishme, duhet e rëndësishme për ne në këtë kuptim që ne të jemi të vetëdijshëm se sot ose nesër po dalim nga Ramazani, por nuk dalim nga gjuma, sepse gjumaja vijuese duhet të jetë po aq e rëndësishme për ne sa është e sotshmja. Nëse ne kemi në një dobësi në të kaluarën, atëherë ne sot të bëjmë zotim që ti largojmë ato dobësi. Nëse do të kemi këtë mendim, atëherë ne nuk do t'i themi lam të mirë gjumas, por do të themi lam të mirë dobësive tona, gabimeve tona, lajthitjeve tona, edhe ngastësive tona, edhe do të hymë përjetësisht në mbrojtjen e Allahut. Ky është edhe pra qëllimi i Ramazanit, që mirësitë që kemi praktikuar gjatë këtij Ramazani, ne të mbetemi të qëndrueshëm në to. Pra, nëse nuk arrim të i shtojmë mirësitë akoma më shumë, të paktën të mbetemi të qëndrueshëm në to gjatë vitit. Pra, ne nuk duhet të jemi as të tillë të cilët i thon lam të mirë gjumas, ditën e gjumas së fundit të Ramazanit. E as nuk duhet të jemi të tillë që pas Ramazanit të jemi të lirë e të bëjmë si të duam. Nëse ka ndonjë që ushqen një mendim të tillë, ai mbetet larg qëllimit të krijimit të vet. Edhe i tilli mbetet larg takuas, edhe ai më nuk do të tërheq dot bekimet e Zotit. Kështu që gjatë Ramazanit përpjekjet që kemi bërë për të përfituar nga Ramazani, nëse do t'i ngjajmë atij njeriu siç u thash, atëherë vetë me duart tona do t'i përdhosim përpjekjet tona. Dhe do të privohemi nga premtimi i Zotit që ai ka bërë se Zoti i Madhërisëm do t'u jap suksese fitore atyre njerëzve që falin namazin e xumas. Zoti i Madhërisëm duke përmendur agjërimet thotë se fruti i agjërimeve është takuaja. Kështu që sot ka nevojë që ne të bëjmë një analizë që a e kemi arritur atë apo jo. Ose të paktën a kemi hedhur hapa drejt takuas apo jo. A kemi bërë bejnë që atë që kemi arritur gjatë Ramazanit do të mbetemi të qëndrueshëm në të apo jo. Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam ka shpjeguar hollësisht rreth takuas. Në një vend ai thotë se lexoni, studiojeni sa më shumë vazhdimisht Kur'anin famlar, edhe juve ju duhet që të shkruani të shkruani hollësisht mëkatet që Kur'ani famlar i ka përmendur. Dhe pastaj të përpiqeni me ndihmën dhe bekimin e Zotit që të shmangeni atyre mëkateve. Kjo është faza e parë e takuas. Pra, shmangja ndaj mëkateve është vetëm faza e parë e takuas. Kështu që gjatë ditëve të Ramazanit, vazet që keni dëgjuar, Kur'anin që keni recituar dhe gjërat e reja që keni mësuar edhe mëkate të reja, keni mësuar cilat janë mëkatet që ju më përpara nuk i dinit. Shmangja ndaj këtyre gjërave është vetëm faza e parë e takuas. Edhe ne duhet ta
ka përcejmë këtë fazë. Mesihu premtuar selam vion pavarësisht se shmangja ndaj mëkateve, nga mëkatet është një gjë e mirë, por kjo përbën vetëm fazën e parë të takuas. Nuk përfundon mirësia të kjo fazë. Allahu i madhrishëm nuk kënaqet vetëm nga kaq pak. Patjetër që besimtari duhet të shmanget mëkateve, liksive, por përveç kësaj ai duhet të bëjë edhe mirësi. Pa bërë këtë fazën e dytë, pa e kaluar këtë fazën e dytë, njeriu nuk përsoset. Njeriu nuk fiton dot afrimin me Zotin. Nëse dëshironi afrimin me Zotin, atëherë nuk mund ta gjeni dot pa bërë mirësi, edhe pa bërë ato vazhdimisht. Ai që krenohet vetëm nga mendimi se nuk bën mëkate, ai është naiv. Islami nuk synon që njeriu të heq dorë nga mëkatet edhe pastaj të e lën njeriu në mes të rrugës. Jo, por Islami synon që njeriu të eci edhe në rrugën tjetër, e cila është bërja e mirësive. Pra Islami synon që besimtari të heq dorë tërësisht nga mëkatet edhe të praktikojë sinqerisht me gjithë përkushtim mirësitë. Pra ky Ramazan edhe kjo xhuma edhe gjitha adhurimet tona që kemi bërë gjatë këtij muaji duhet të na vetëdijsojnë se jo vetëm të kapërcejmë fazën e parë të takuas, por edhe të marshojmë drejt fazës së dytë të saj, duke bërë mirësi të ndryshme. Mesihu premtuar Islam thot se nuk është e denjë që ju të mendoni se juve tashmë ju është bërë shprehi falja e namazeve, por ndërkohë që në xhami ose që pas faljes që bëni të filloni të përgojoni njëri tjetrin. Në këtë rast ju nuk e keni kaluar as fazën e parë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se ditën e xumas vjen një moment, vjen një çast i cili ju sjell pranimin e lutjes, dhe ju duhet ta kërkoni atë, dhe duke kërkuar atë duhet të luteni që Ramazani t'ju sjell shpëtimin nga mëkatet. Edhe Ramazani të na mundsoj takuan e vërtet, edhe ne ta kuptojmë siç duhet qëllimin e ardhjes së Mesihut premtuar selam, edhe ne t'i bëjmë pjesë mësimet e Islamit, t'i bëjmë pjesë të jetës sonë, edhe pastaj t'i tregojmë botës se kjo është ajo fe e cila ju mundson kontakt me Zotin e gjallë. Kjo është ajo fe që ju mundson përmbushjen e detyrimeve ndaj njerëzve. Allahu na i mundsoft këto gjëra. Lutuni që Allahu krijoft lehtësime ahmedianëve që janë në vështirësi në çfarëdo forme qoftë. Lutuni gjithashtu që Allahu i dhënd umetit musliman që ai ta pranoje imamin e kohës, e të dalë nga shqetësimet dhe problemet e tij. Zoti i bëft muslimanët që të mos i bëjnë keq njëri tjetrit, dhe lutuni që Islami të shfaqet në botë me gjithë madhështinë e tij nga çdo vend musliman. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله